Jemi rikthyer në studio pa humbur shumë kohë, se kemi vetëm pak minuta në këtë pjesë të tretë. Soko, vota e diasporës. Se këtu e lam. Kishte një merak Soko, kishte një merak. Sa do ta fitoni votën e diasporës, do ta merrni votën e diasporës? Keni shpresa se PS-ja është mobilizuar? Shiko, ata që janë larguar nga vendi, unë do të them vetëm një detaj të thjesht për të larguar pak se duhet të mbetet tek tek. Ju e keni fuqin pra për të shkuar deri? Patjetër, nuk diskutohet. Ata që u larguan nga vendi, u larguan për një vend të qeverisë të keq dhe për një opozitë që mungon, që këtë do të krijonte atë shpresën. Dhe e vetmja formë se si ne e shohim të reflektuar sot është një mbështetje masive që ti ke në rrjetet sociale. Sa i vetmi kontakt që kemi me diasporën sot kush janë? Vetëm kaq keni ju kontakte me diasporën. Kontakt i gjerë ditë për ditë shumë me tjerë e tjerë, se është tjetër gjithë të shkosh. Dhe ju të shpërndar njerëz në shtetet të ndryshme. Po nuk diskutohet. Sepse një pjesë e mirë e mbështetjes son, si një spathuri e tjerë e tjerë, të gjitha vinë nga diaspora. Pra janë të rinj, të reja, shqiptarë që kanë vajtur jashtë, kanë ikur nga ky vend, por kërkojnë me çdo kusht për të ndihmuar për të kthyer në këtë vend, sepse nuk e kanë kuptuar që emigracioni nuk është zgjidhje. Kjo është për sa i përket votës diasporës. Pra aty mos na gjej hallin, le të bëj Rama sa doj, të bëj propagandën e tij, sepse gjitha kjo është pjesë e propagandës. Pra fakti që themi ne që shikoj se e ka kapur diasporën, shikoj se e ka kapur administratën. Të llogarit që po të thoja pak në pushim. Jo, ne nuk e dimë se e ka kapur administratën apo jo, një sekund, po që një sekund, po 200.000 administrata herë 3 vota plus 600.000 për transport pensionistës herë 2 vota në votës diasporës. Se Rama me këtë dhe mua më vjen keq që në çdo panel politik, kur diskutohet për Ramën, the, ka kapur këtë, ka kapur atë, ku në fakt, kjo është teza, kjo është teza që ndihmora. Jo, u them që Rama është ta që dobët sa çështi dobët një druj kalbët. Rama është kalbur, Rama do rëzohet. Pra kjo është një dhe e sigurt. Problemi është, kush është thelbi i problemit? A është të rëzojmë Ramën, vetëm Ramën? Unë nuk them se ky është thelbi i problemit. Por të shkuar tek thelbi i problemit, një sekond. Thelbi i problemit tu është pabarazia. Pra është mungesa e shanseve të barabarta dhe nuk e kam vetëm. Jo, një sekond. Jo të barabartë në këto sfide. Një sekond, pra, nuk e kam. Të lutem më le ta elaboroj sepse kam jam këtej, nuk jam këtu. Pra, janë shanset e pabarabarta dhe kjo kapje nuk ka ndodhur vetëm në politikë. Natyrisht nuk ndodh vetëm në ekonomi. Kjo goni thotë në ekonomi. Po këtu e kanë mjekësi. Këtu e ke në polici. Këtu e ke në arsim. Këtu e ke në çdo sferë të jetës. Është monopolizuar, ja po monopolizuar sferat e jetës duke e bërë shanset e pa barabarta për qytetarët. Pse e ke qytetarët? Jo prej keqqënjes ekonomike tyre. Keqqënja ekonomike është pasoj. Shkaku kush është? Fakti që këtu ekonominë e kanë kapur, arsimin e kanë kapur, shëndetësinë e kanë kapur. Pra këtu çdo gjë është e kapur. Tani ju do bëni shkapjen e gjithë. Monopolizimi i shoqërisë, hapja e garës së shoqërisë, ky është thelbi i thelbeve. Dhe çfarë si bëhet kjo? Natyrisht që nuk ka një shkoptar, nuk ka një politik, nuk ka një formul si ajo e Einsteinit, eja brazë më të katror, që zgjidh çdo gjë. Jo.